Yo, përshëndet i shqipëtë, mirë se erdhët të një video e re për gaming. Mirë se erdhët shqipëtë, të një loj që quat Stick 'em up! O shqipëtë një loj, ku na jemi, jene to i pavesh policë këtu. Edhe shqipëtë që shumë ka hinë gjak, vjedja, hajnia. Jo që e kam të rashegim shqipëpi babgjyshit mirë po. Dëqysh që si loja jem të i gjetë shumë interesante edhe shumë të qysh që po ja vlen mi lujt për ju, e kum po dhe ju shumë people qane. Kjo është është një loj ku na jena një protagonist apo një person që kena me shkue te një shtëpi. Jo, besoj s'kena të bëj me shtëpi, mirë po si lokal, market. Edhe mirë po mas pori shqipe pianismi me lujt tutorial, me nakal të qysh lujt. Kjo shqipe është me hajni, jo me shku me vjell. Mirë po, une jem një person që e kom një arm, një kalash, një pistolet, varet sa pore kom qash ble kalosha. Edhe pastaj do shkoj me një market, do i thëm qiti porët, ade qashtu dyqysh. Kështu që pja bojnë në start game, që ta shqipe jenë levelat. Edhe dhe me thonë që kjo është tutorial, dhe që na kena me lujtash, pastaj është me shku me një shopping. Edhe me vjetë pore, e tjetra është në residence, me një residence të modhe. Tani kjo është për bijuteri, me shku atë ku ka bijuteri, edhe me thonë qiti porët. Tani në bunk me shku me vjetë, New York storage, kjo është si depo që kanë edhe atje pore, tani me shku në bunkën e shtetit edhe në aeroport e qështu me rohë. Kështu që qipe na po shku na maspoj tutorial me në kalzu qështu luhet kjo loja. Ajde, dhe me thonë që tu shqipe i kena armët që na mujna mi ble, mirë po paspori unë i kam vetëm 400 euro që mi ka thonë loja si dhurat ati. Dhe me thonë me 400 euro shqipe na mujna me ble vesh pak që kjo gloki ko ka falas, që që kjo gloki qështu, që që pe marëm qëtë glokin. Kena shqipe plët pistoleta. Shikone kënina sa armët i kina, shikone. Kemi plët armë shqipe, edhe kënina kena plët armë. Këta e në armët e ndryshme, që ta e në armët e njerëzve, e qytetarve, këta e në armët e ushtris, armët ushtarake. Kështu që ta e në matë furta, mirë pala, këta e në furta, këni. Kështu që nësë kemi pare, dhe me thonë 45.000 kushtën një që si kalash, kështu që nësë kemi pare për këto. Mirë po, mas pari dhe me thonë përmarmi qatë pistoletën që është folas. Wow, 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 shikone, shikone. Wow, qëfar grafik. Wow, shikone qëfar makin, Audi RS7, a fajron kjo. Oh, shit, shikone. Wow, ej. Vetëm me shikimin e parë që kjo loj është të më pëlqy shumë shqipe. Dhe me thonë që shtu muj me qitë altin. Edhe duhet shqipe me shkue që shpeshef të pusht. Për me më kalzu loja që shluhet njera dhe se nuk e di që shluhet amo. Ok, edhe komat e mija po muj kam i po, ha. Ku ka shumë reale, nërmal shqipe kjo loje nuk u bon nga personat që kanë me nëj firmë të fort, mirë po është një loj e mirë sa i përket bugjetit njerëzve, okej, me qesim u ullë. Me spatë se me kësy, me space, nërmal. Edhe që tu shqipe është për me në kalzuhet dhe me thonë qysh gjujt. Qysh me gjujt. Wow, qysh po kërësit ka. Ohoho, qysh po kërësit ka gjaki. Okej, kukë është shumë interesën shqipe, që tu të me thonë mund është vesh me mkazu loja që shluhet. Edhe që njëna pëtash më duke. Opa, policia, pres maus 2 të mele. Aha, kjo është për miro me alti. Me alti miron kuk, oke që kjo dhe me thonë në shqipe persone që pënën në kocë ose në shqitore. Edhe për mui këm këti mi thonë durët lartë. Edhe hap ma këtë regjisorin këtë dhe me thonë që jenë parët, kocën. Hap e kretë, ma shpejt, sa mi dhaje 100 euro, falim dhejt, hap e edhe qatë fare kasetofone që aty, ma shpejt. Se të gjujta, abonin. Ma shpejt, më sonë diku shqitu? Jo, oke. Edhe që tu ka besej ma shumë pare. Mu po më thëtë se muj unë edhe me lidhë këtë personin. Atëherë e shqipe pe lidhë këtë personin se nuk i dijët që kjo mundët me bona i gjonë dhe me thirë t'i kanë. O, është tutorial një, kur gjonë së në ndodhë tu. Që e lidha, ja lidha durë. Tash muj mi marë pare të ne. Qishtë? Qishtë? Edhe pak qishtë po se. Okej, tash muj na me ikë shqipe. Edhe me shku të makina jeme.
Edhe me ik pikë këtu, domethënë kena marr 400 euro, çat sa na tha loja. Kjo është si tutorial, domethënë tutorial shipe nuk gjuin policia. Vetëm është sa për me të kallëzu. Tash ku ta luajmë misionin tjetër, aty ja nis me të gjujtme. Okej, okay, çeku është makina jeme. You escaped. Yes, domethënë shipe ta çaj këtë tutorial. Tash shipe brekum levelin tjetër që është shop and go, domethënë me shku me një shiture, edhe mi vjedh 9000 euro. 9000. Uf. Edhe po thot shop go is a convenience store in a metropolitan area. It gets a lot of customers, so there could be plenty of money to take. However, police response will be swift. Shop and go po thot është një, okay, 800 euro i kemi. Për momentin shipe nuk mujna me blek kallash, për shkak se nuk kemi parë shumë. Domethënë kallashi më i lirë koka 3000 euro, ama çka ky koka homemade CMG nuk është i mirë. Unë po kam qenë me marr çfarë më kotra një ose kallashnikov ose beretta ose ka plot mirë, po për momentin shipe po marr me çet pistoletën e bardh edhe granatas, na vin granatat. Edhe po shkojmë. Po thon se ti ky marketi shipe ka shumë njerëz, o burr, shumë koka loje fort. Koka ekstrem loje fort. Okej, okay, edhe unë pas tani kër shumë të fort. Dhe më thon se ky është shop and go shipe. Që tu ku kanë që shpishët dy makina, pëse që jenë dy persona brenda vetëm. Po me nejtë që po nejtë, që këtë që tu qanë të bon që këtë djallin. Këtë mësë është sigurim, po me nejtë. Se së pëtë jam e nëzirë pistoletën tash për gjepit, për shokës. Po tu të mësë më thotë, okej, okay, ti njerë brenda. Edhe të këshyri njerë shqipe që shpëshkën e sopi. Të këshyri shqipe që shpëshkën e sopi njerë, pas taj do shkaj taj personet do i thëmë që ti parët. Që shpëshien dhe me thonë që të pas ka sene. Qëfar pëtyr? Që të vesh qipsa pas ka. Këtu pas ka këzi pije. Normal, unë s'ku marrë shqipe për pija. Për kërgjohën s'ku marrë. Ku marrë shqipe mi vjath pare këti farë të kocë. A mirë po, nuk muj me bo njerë kërgjohën. Pa e shiku vendin. Okej, okay, dhe me thonë që tu brenda. Oh, oh. Kam pëthyr ish? Mos tu që pëthyr policin. Wow, wow, chill, chill, që co. A po qipe kopi telefonin, do është i me thyrë di kënë duket. Në duket policin ka do është me thyrë, që më ka po mu që përdu me hi knena. Dhe me thonë s'po kudzoj ke me hi si kjo menje po dyshoj ka. Dhe po thoj ka atin kjo që po tani me lyp mirë po. O, oh, policia po s'ka ardhë vetëm. What the fuck? O, oh! A po. O, oh, policia vetëm po s'ka ardhë burë për toke kre. O, oh, alo, pas ka nërë polic. S'kom edhe shumë municion. Ok, ti djallë. O, oh, këtë jetëri. O, oh. O, oh, edhe pak, kom energji, edhe pak. O, oh, këtë piknina. A, oh, shit, mytën gati. O, oh, s'kom fishek! Oh, s'kom fishek, mu kanë hargju fishek këto burë! O, oh, man! Okej, okay, okej, okay, nuk e dita shqipe që... Okej, okay, mytë, mytë ne, okej. Okay. Vesh pak, t'a bëj shqipe... Okej, okay. Hin shqipe për sërit e shkyveni. Vesh pak, t'ja bëj që ti apet. Ha, oh, okej. Okay. Nuk e di shqipe a mu... Aj personi më paska po mu... Që po du me i anena. Dhe me thonë në nuk po duka. Së është fillim i lojës. Dhe sa të jam sëj. Okej, okay, tash unë e di që ka baj. Mazë këj burë pëthyr policin. Atëherë unë e ja kalzoj këti tash. Tash to, shire dherën. Qa bon, a kina i sen me hongret? Për toke! Që lekto ma shpet kocën? Ju tjert, më zga bonin e kush me thyr policin. Që ti ma shpet poro qa kije. Që ti ma shpet. Bemi. Hape. Op, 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 mos gjuj jo budoll. Hape aton kocën, aty atë farë kasetofoni, ma shpejt. Mos gabo me loviz. Mos pëthyr di kush policin këtu. Ej, për toke ju tirit, mos gaboni me thyrne kush policin. Ma shpejt, okej, okay, 2000 euro shqipej pas na bon. Qashtu, nalo, ku përshkesh, nalo. O, policia vesh po më gjurë, o, pur, ka erdu, nalo vesh pak që tu, mos shko të tje. Mos shko. O, policia, shepi ti marrë porët edhe po iki. Ti marrë porët, ma shpet 8000 euro qile që këtë dira ju. O, shet, policia. O, oh, man, o, oh, man, oke okay.
Ok, besoj që muj me i shqipi unë tash. Ok, duhet. Ok, ako më policë edhe muj me i. Myti po thot këtë policë edhe tani muj shme i po thot. Unë s'jem të po më policë. Ok, ku mik. 8.000 euro, yes. Ok, dhe me thonë, i posta morë shqipe 8.000 euro. Edhe tash e kena dhe me thonë misionin tjetër që është në Residence. Peluin edhe qëtë mision, 12.000 euro. Okay, Residence ku ka si loj dhe me thonë me një shpit njerit. Amo kjo është dhe me thonë sa kena tash 8.800 euro ha? Me shpak, me 8.800 euro kisha mëjt me ble një kalash pro. Që të kjo, une nuk i koma e kështë pe kalash të qajnë semi-automatik. Je pëllë qaj full automatik gjithmonë. Që që full automatik, spos ka, knina e shumë shtrejnë këta që ka 50.000, ka 60.000. Kështu që kisha shku pro me qeton, R15 semi-automatik, se si s'kam pare 5.500 euro për kushtan, e mura qeton. Edhe, ta blejnë edhe një granat. Ta blejnë e shqip edhe një granat, tani ta shqipi qa ndodhë që se ja gjuj. Okej, bënu gati. Bënu qashtu. Bënu gote, me shku mja vjallë shpin. Kret, me qitë në qovë shpin e ti. Muj me thonë shqipës e grafika që soj lujës ekstrem e furt kuka, ekstrem e lezichme. Natyra, gjethët, shtëpijat. Shune qëfar ambient i hopët. Okej, okay. Na shqipë kena me shku qëtu. Edhe pëse që kjo në shpia e një politikoni, pësaj se politikan kanë pare shumë. Edhe na kena me shku të kjo, mirë po du të me pos kujdes. E po t'ka qëtu një makinë. Po a mu i mi pika garosh da. Mos mi pika dera se po më shepi. I pika garosh da. Mos t'u më she. Ta moj shepe unë e kaloshin dur për shdo rast. O, alarmi, ku po shkesh për toke. Ku po shkesh. Ku po shkesh, ku po të nëmik. Alarmi po bën. O, fuck, alarmi po bën. Kur t'bën alarmi, kur të bën alarmi vjen policia. Vesh pa ku i mojnë këta parët. Oh shit, policia. Mshile diren. Oh, policia tash vjen. Oh, që po më gjujnë policia pi ashtit. Oh shit, gjitha dyrë kukan. Ku i mojnë parët o vlog ta. Vesh pa ku i mojnë parët. Oh, qile diren. Qile mërë diren. Ku është mërë. Oh, unë e paskum. Vesh pak, unë poskum nga bum do këtë. O, po më gjujnë policia pi jashtit. Qyre, pi ku jenë të më gjujnë mëre? Që oke, okay, qëtu poska pare, 1000 euro. Jenë të më gjujnë policia pi jashtit do burë, që po më kriz gjaki. O! Po zgarët këj vish nalt. Oke, okay, qëtu s'poska. O! Oke, okay, që kjo koka. Qishtu mshile e këtë dirën. Për toke, nalu. Open the safe. O, s'kom edhe shumë energi. Për ma shpejt. Se s'kom shumë ko. O, burë shumë pak energi kom shqipesh. A jeni tuaj po. Okej, okay. Vish pak të lidhë durt. Se s'besaj ty, gruën tonë të akum vro për jo është ta. Unë vjen shumë keq. Mirë po. Aja do shti me ik, qashtu. Qashtu. Okej, okay, s'besaj shqipe që ka më polic. Ti jam arë shaporet. Sa pare i bona? Oh, shit, mi përmozit! Ku shumë rëki policia! Shire, halo pëm godet, halo pëm gjur! Oh, shit, halo pëm gjur policia! Ok, t'ja njësë me njeqë t'i misionet, me... Vetëm pak, në qënë se këta pëm vroj kanë mu, unë e pe hup këm kaloshen, po du ka pet me ble kaloshen, qënë se unë vrojnë ata mu. Dhe me thonë që t'kaloshen e po ta porës, unë, që të R15 semi-automatik tash s'po mujmë, do me thonë duhet me blej për sëri. Okej, okay, oh, me shumë koka të shka pa lidhja, më ta marrë që të pushken më nënd. Nash të ta maj furt, tash vesh me alti jena, shqipe sjena me kalash se ta provojna edhe njerë. Se pëse që ajo vojza, kur i ki për josht, asu ka ndoshtu në mi thonë asoj vojzës, arrestohu. Adin ngrejnë durt lartë. Okej, okay, tash duhet me shku. Okej, okay. Ok, që kjo vojza ku kuka.
Qa kjo vajza ku ku ka brenda? Vesh pak, mos ka na i rrug nena. Mi hi, okej, okay. A mu i pishtu mi? Ja thejma qovën, ku po i kish? Për toke, ej! O bur, po pse s'po mytët? Pse s'po mytët ke gruja këti o bur, po të me ik pishpiz? Vesh pak, unë duhet qipe ma shpet me shku taj djali. Edhe mi thonë, për toke, hape, hape sejfin, ma shpet, hape sejfin. Hape sejfin, ma shpet se po vjen policia. O, oh, për shpet po vina ta bre. Që vesh erdhën. O, oh, pia tje po më gjujn. Hape ma shpet se të myta. Hape mo, dhe t'ikin nga teritoria. Hik, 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 piktu. Hik. Okej, okay, 12.000 euro. Okej, okay. Oh, shit. Pi pres që tu. Vesh pak, pi pres që tu shqipe një t'vin edhe pi vroj. Pi pres shqipe që tu një t'vin edhe pi vroj se shumë policjen edhe plus nuk kom automatun e për mi vroj. A di? E di se... Hajde ma shpet hap ma qatë sejfin t'i djoll. Vesh pak, unë duhet të burë milion policët mos me ardhë shqipe. Duhet... Që tu ku ka kodi, mësën që ky kodi për... Vesh pak, oj t'i grue... Take hostage. Au, oh, hostage! Qërë në shqipe qapi boj kësoj gruës? Ja kom vu pistoletën kokë? Edhe tash këtë vinë policia i thëmë mos e i gjuj kësoj. Adin më zgaboni me mu afru. Okej, okay, më zgabo me gjujt. Më zgabo me gjujt se e vras. Okej, okay, më zgaboni me gjujt se e vras. Më zgabo me gjujt. Ik. Okej, okay, ik pi rrugës. Ajde ti vojs, nuk gabojnë ata me gjujt. Më zgjuj se për nryshet e vras këtë gruën. Okej, okay? Qashtu. Mos ga boni me gjujt, lëshaj armën për toke. Lëshaj armën për toke. Vesh pak, pune, vesh pak. A ko sa policë janë tjerë me? A bën, okej, okay, s'pas ka nërë shumë policë, vesh një policë. Kështu që, une, a bën me dit. Ta shto. Okej, okay. Dhe me thonë, nuk ko shqipe mo policë. Ok, këti djallet muj mja lidh durët. Po vjen ke qipe që e myt atë gruën edhe pse e mora peng. Po unë me nuva thash mës po muj. Ok, vesh t'ja marrë qitaporet. Qitaporet t'ja marrë që shto 12.000 euro. Ok, edhe t'ja marrë tash këtë personin peng. Që shto. Edhe qipe man mirë që shto se për nërysh ata po më vrojnë mu. Qa këj polici tjetër. Mës ga bëni me gjujt. Ok, mës ga bëni me gjujt. Se për nëshë ja uvroj këto. U burë këta e në të më gjujt mund. U burë këta e në të më gjujt mund. Qysh po më gjuni mu kër unë e kam ato penge këmë zonë. Qonë ke puna ju ishtu. Okej, okay, diçka. Mazi, ko ka shumë zërë që ke luaj e shqipe. Qa po du me bon tash është. Po shkaj edhe pëmbyti këtë gruën. Pëmbyti pi joshtit, përse kjem do këtë pëlqen alarmin, kje gruja. Kështë që une, qënë e kuansh kje gruja, api shifni. Kështë që ta provoj pi qëtu me myt. E myta, jo, se ku myt pa apet alarmi po bën. A bën me dit bebur, pse po bën që kjo alarmi? O, se kam një kalash, pasha zotin se... O, ta shka ardhë dhe një kjerë tjetër më dukët. Kësi special sa ka nërdhë. Adin kësi. Kësi ma të fullë special sa ka nërdhë. Okej, okay, kam ta shqipe këtë gruën e kom kop. Jem të e mojt peng. Edhe ta shqyrimi këta isho...
Ok, dhe me thonë ku ka shumë shtirë shqipe, se kur për të mlytë ka për të mirë kanë kretë kaloshet, edhe na nuk potëm pore, kështu që unë shqipe e kumë fështu videon edhe i kumë bon disa pore, kumë shkua petë të këshopi këtu, edhe i kumë orë dhe me thonë ka 9.000 euro, kështu që tash i kam nuk e disa, mirë për mujnë apet me blit tash një kalosh shqipe, se kena bon pore, dhe me thonë i kena 24.000 euro, edhe për 24.000 euro shqipe për marrë një, kësis po mëjë këni se këta përjen shumë shtrajnë këta këni, nakështu që përmarë një kalash këni, nakështu që është një kësi akt 27, që shtu, edhe disa granota për shdo rast, edhe përshem shqipa pete që a shpia të residenca edhe pëmënumi me shku ma shpit lartë, edhe mi thonë ati dhe me thonë burit kësoj gruës që me nadhon që ta pohet, edhe po ikum shqipe po dolmi jashtë, policia shqipa ashtu kështu po vinka këtu, dhe me thonë nuk pos këtë qysh për me ndojnë alormi nëse në sen. Policia po vinë ka këtu, atë doshte, atë ja nuk doshte. Ok, kështu që, po hina na shqipe ka dera tjetë qëtu. Edhe, kësoj gruas për thëmë për nese, për tuke, kja nuk asi. Alarmi ashtu kështu po bojnë, ka ti djallë për tuke. Hapi sejfin ma shpejt. Gruja këti është këtu, po është desa ta hapaj sejfin, na mujna me lidhë këto. Për mësme mujtë ke me ikë na ikun. Qështu, shkojnë analt ma shpejt a i burre, ta shojnë a i ka kry. Ok, pese që i, ok, paska kry. I marrë bi shqipe kje që ta porë, 12.000 euro. Edhe shkëm të pu është ma shpejt se vesh policia ka ordhë. Ok, dira mshil ku ka bre. Ok, shkëm piknina. Edhe, tja nismi. Ajde porët, merri krejt që ta porët, që ashtu 12.000 euro. Shkojmë shqipe pusht, ma shpesh, shkojmë pusht, edhe janismi. Ok, këta vesh poska nërë, kështu që pjanisi shqipe. Po duhet shqipe ka pak me lëviz për mës me t'kop këta policë se për t'kopin. Qështu, edhe qatonë qatje, qashtu, aaa. Ja u kumë prish ftyrën, edhe po iki, you escape with 12.000 euro. Po duke shqipe policëve me hits edhe me shku kështu, edhe mi gjujtë, se benet me një ven, këta po të prish ka në burë. Kështu që shqipe që keke luja stick em up, është një luj, dhe me thoni kena edhe disa misione më zgabufshë, dhe me thoni kena qëta tijat, mirë po, ku më mundu shqipe në qëse ju pëlqen që ke luja, dhe po gjenë qëtë me po dhe një pjesë, në pjesën të shqipe kom i lujt 4-5 levelet, dhe me thoni kom e lujt qëton të parin, qëton tjetën, qëton 3-4 misione kom i lujt, mirë për shqipe për qëka që unë për thëmë, fajmë dhe që e këni këshu qëtë vetin, dhe që të më sara në qësë ju ka bëllë që ke loja, mytëne me like, komenteni këta për këni qëtë me po dhe një pjesë, këshu që zotë i rujt, ju dhash pasoj fatë lëmë të ishim të gjithmonet të një ujë, mirë për afshin, do shqemi shumë shpejt në video të rrashivin, mirë për afshin.